ti je besojmë ne informuar rreth zhvillimeve që ndodhin në Shqipëri, po kryesisht mbi zhvillimet që prekin sportin, futbollin. Ka një debat në opinionin publik për disa kërkesa që klubet e futbollit i kanë drejtuar qeverisë. Ka qenë sa i takon sportit lajm dite. Madje në përpjekje për të sensibilizuar qeverinë për plotësimin e këtyre kërkesave, klubet e kategorisë superiore kanë bojkotuar kampionatin. Janë këto ndryshimet ligjore që ti i ke dëgjuar. Më e rëndësishme është ai për ndryshimin e ligjit për sponsorizimin që sipas klubeve mund t'jap një frymarrje të madhe, një frymarrje jo vetëm futbollit, por gjithë sportit. Mungojnë këto incentivat ligjore, shtysat ligjore për të nxitur afrimin e bizneseve dhe sponsorave në botën e sportit. Si i vlerëson ti kërkesat e komunitetit të futbollit? Unë me thënë drejtë, realisht në Shqipëri është dy fishë e vështirë edhe kur luan, por tani është bërë shumë e vështirë për këtë situatë, pasi unë kam dhe kolegë në Shqipëri, pasi kam luajtur me ata dhe ata mbajnë familjet e tyre me ata punë. Por uroj që qeveria ti plotësoj kushtet e federatës, pasi kjo është një mirë për të ardhmen, nesër për një të ardhmen më të ardhë, për brezin e ri, edhe uroj që ti plotësoj edhe ti kthehemi normalitetit të shohim ekipet në fushën e lojës. Pasi realisht futbolli është pjesë e jetës tonë edhe për shumë të tjerë. Do me thënë, një farë mënyrë ti konsideron drejta gjitha këto, po a mendon gjithashtu se edhe qeveria do duhet që të ndërhyjë në kuadrin ligjor për ta ndihmuar më tej zhvillimin e sportit? Normalisht nuk e di unë është drejt apo jo, por unë uroj që kjo të zgjidhet sa më shpejt edhe qeveria të marrë parasysh që ka shumë lojtarë edhe duhet të rriten breza të rinj për të ecur përpara. Edhe të bëhet më e mirë, pse jo? Normalisht që po për dy anë.